Oh my God, so don't love per three. Vendin po kore të për tri, kur s'ka ndonë në veç u kry, ka shkel mret, ka shkel krandi, shkon Kosovë se vend handi, gjithë pa shkollë pa bioni, gjithë pa shkollë pa mejtep, besa bes pa fakultet. O se kanjut, vendin do e vërë. Ishte vetëm 15 vjeç, kur u zotua se veshët kombëtare nuk do t'i heqë as njëherë. Në fakt, këtë kostum nuk e hoqi as gjatë periudhës së luftës. Për tje që t'mi ka bojt dhe baba dhe babgjyshi, po tani edhe na. Dhe me thonë, pej 15 vjetë, unë e shkoj me tirë që ndarës ma kjo në vesh këmëtare, ju, na, që ka bajt baba, ba, bjyshi, dem, baba, dem. Edhe mi mundu me rua të senet e babalarve ta që në këmë me vlerë. Edhe i baj halo. E rëndësit mo dhe karë këta. Që nërë maspori ka të zonë që je shqiptarë. E dyta ta mërën trupin për iftoftit, edhe për nëzetit, edhe është vesh këmëtare. Me këtë veshje, zotri Ali vizitoj edhe shumë vendet gjithandej e Europës. Këmë shku të në Itali, këmë shku në Shqipni, po këna shku, e që shajtë dhe ma largë. Shumë bukur, shumë bukur, e dojshin. E dojshin. Veshjet si kurse të zotri Aliut, sot vështiri gjenë. Madje të ralla janë edhe ato që i thurin. Të do të me shtu këtë të tesha mi morë dash, në dragash, edhe në përzaren presin do holla presin, po jo mirë që që kanë prej për pora së kur këta. E, ma shko që i në rallu ata mjeshtet që i kanë punu me këta. Po i në rallu dhe njerëzit që i bojnë. Si bojnë. Mirë po përveç veshjes kombëtare, pasion të madhe ka edhe muziken folklorike. Madje Sharkin e ruan tash e 75 vjetë me radhë. Me muzikën, kur e këmë fillu me dalë se ma. Me muzikën e këmë fillu në për 12 vjeqe. Me dalë ndarës. Se këtu, të na është djepi folklorit. Tu edhe baba morë me Sharki, po atërë nuk kanë shku largë. Baba, tani Vllaznia, hajde baba, unë e rene, vënë tani mi dalë në largë. Dëra hujtë dëroj me prekë, e vata desi do për vendë.